Shit. Buronica Smolit, ma holsisht, qka na shërben Buronica Smolit, ose pse njerëzit du të me arme bletit ti? Po, produktet e mija janë 100% naturale, të mojnë janë pa shëqer dhe pa konservans, përdore me një sasit të vogur, po aronia përdore 50 mg më gjesë, 50 në bromje, kurse mi pini vjetë ka një duk gjele ma sushime, janë produkte që ndikujnë për stabilizimin e sheqerit dhe i pyrës në gjatë, janë për imunitet, të mëhon janë për kundër infekcione vullnetare, antikancerogene, bakterieve, gjandrave, kurse buronica e molit të mëhon është organik, 100% natural, nuk përmon asgjë për kosë të buronicës, është për forcimin e eshrave, ndikon të këtë kapsulë të mëhon përdurën e trosh, mund të përdurën edhe fëmijet edhe bebet, pasi që është nga bjeshkat. Okay, nga jeni ju? Nga komuna Budujevës. Produkte tuat bio? Po, bio, 100% natural. Okay. Përshëndetje. Ju zonë jeni të shi turshit. Oshte mundemshme me ba turshit. Krejtë e di. Po së është mundemshme mi pru edhe mi shit? Sa janë të interesu njerëzit për turshit? Edhe mi pru e mi shit është mundemshme, po janë mjaftë të interesu. Janë mjaftë të interesu, se pa turshia dhe tavolin jasë shkanë. Jasë shkanë, si do mas të kohën e dimrit. Çdo tavolin të shqiptarë. Të spesat kuna janë këtu vjetë? Tonat janë. Tjuve t'janë, janë spesa djekësa? Spesa djekësa, për gjithë nga pasurna, kosta në ndryshme. Oke, edhe ti ki gjitha bio? Gjitha janë bio. Ku i merë këto produktet për mishti turshi? I kam kokshit. E këto shishe shka janë? Oshtë ufol e mollës tegët. Ufol e mollës tegët. Këto? Po, janë me ndryshe, ndryshe. E kjo? Kjo është langi lakrës, rasoj. Rasoj, po. Kjo është më langi të matës, a kjo është bukë për dilojë. Ka të mëllës gjelbë dhe të mëllës përqinë. Për shka shërben kjo? Lajlaj, për ndimuna, për shqerë, për frirje së të mafë, për lajlaj smundjesh, për reumë, dyje. Për reumë? Për reumë, për mare me dyje. Oke. Atë vendin, për dhe që kire, në shumë të aljesanë. Oke, na urojna që sot ishet një kërit këto produkte. Faleminderit shumë. Përshëndetje. Jeni të shit mjalt. Nga jeni? Nga komuna Budujevës. Nga komuna Budujevës. Mjalta është e juvja apo e keni marrë? Jo, jam, ja është. E juvja. Sa koshere bleti keni? Kam 120 koshere. Kush për kujdeset për ta? Unë edhe bashkëshorti jam. Ju edhe bashkëshorti. Me atë djalin atje s'keni të bëjmë, kur gjatë? Jo, a i kod veta të një rrugë. Do me thonë, mjallët e prej ka i ta, prej kuna është? Ashtë... Mjallët e bagremi, mjallët lullet, mjallët i vazit? Ashtë e përzime që ka lullet. Do me thonë, s'keni veç mjallët i vazit, për marrë që? Nuk e keni veç ndame këta, mjallët pishe, mjallët? Jo, vesh një fare është, në komplet, të i vetë ven i molli argent, që tu edhe për atë të arsuja, këmdon edhe venin. Të me thonë e ki mjallëta juve, veç të të shpjegoj këta për gjitha të dëgjuzet e tonë. Mjallëta juve është mjallët e gjitha banishev, gjitha banishev, dhe me thonë padalem. Dhe me thonë se nuk ki mjallëtën e dame, së është një kësi mjallët? 20 euro. 20 euro. Dhe që është shumë i mirë. Për herë parë, këm fillu me 4 koshire. Oke. Edhe këm po që ja blim, me investu, më mirë me blit, dhe ja kina njësë më mërë. Oke. Po sapi për krahin, qoftë institucionet, qoftë njerëzit, qoftë familjarë, qoftë gjitha ta persona që i kiti në dhe? Familjarët e afërm, kush shumë një muë, edhe i din ku i kom blit, më përkrahin shumë dhe veshte onë e vine marën. E më përgjithsi s'po mjojnë muë, s'po din ku shumë mërë ne, edhe po shkujnë ku është, ma lirë ku është. Oke, na urojna që edhe ti t'i shet që kërejt këto produkte. Shumë panderit. Faleminderit. Thank you.